Piti rëllë sështë na filin a maza kanë ditën me fërë, a vetëm na. Rëllë na filin. Ashtë. Na filin na maza kanë rrë dhe peshtë madhën e islam. Allah thot në hadithën Kudsi, robi i afrohet Allahu Xhaleshanu kur t'i kinë farzën dhe obligime. Vazhdon robi më afru tek Allahu edhe me pas ingerenca tek Allahu Xhaleshanu duke falë na file. E që nuk kuptoj me na file? Na file janë këtë format e namazet pas farzët. Këtu e sunetet e përdiqme që qënë rawatit. Sunetet e përdiqme që qënë 2 sabajt, 4 drekës, 4 2 mas drekës, 4 para i kindijes, masak shamit, masak zis, këto quen edhe këto quen na file. Namaz i vitit edhe kjo quen na file. Na file edhe që njeri uj mer abdes, mas dërë që mer abdes, i falë ka duri qatë edhe kjo quen na file. Namaz i duhas, pasi që linë diri, mas 15 minuta, kjo periud dhe i para drekës na file. Që nën kupton namaz i na file nuk ka vetëm se natë. Asha dhe ditën. Cëllë ashtë për atyre? Zdoj që do të përshat 10.000 e falit dhe rëkat. Kjo kështë në file. Në file, sa të duha, e qële ka 2 rëqat, 4, 6, teri në 8 rëqat. Dhe me dhënë, në file ka dhe, në mbramje, pa ka edhe gjatë ditës. Edhe gjatë ditës. Në më thënë ditën e gjykimit, këto shka i falim, dhe t'i zhenim, isha Allah në file. Po, Allah nuk ja obë mundin askuj. In Allah, la ju dhjo e zhër me një disa i dhe tjera, Allah nuk e opë mundin me zëtarit. Allah nuk e opë lodhe dhe raskapitjen bëmirësve. Ka thani Ibn Abbasin në komen në lidhe me këta jetin, ka thani, para Allah në është malet me shkatur qje dhe tokën, si mi e opë mundin dhe robit dhe. Subhanallah. Para Allah në është malet, e shkatron qje dhe tokën, e nuk e toleran me opë mundin. Thani një jamel, mi t'kale dharët e në kajre jera, e sa grim se vogën e dha. Një busje që t që ajo në është të vendosët në peshorën, bëtë shkak, edhe në ata e bejton ndosha dhe shpërblinë në gjemekën Allah. Gjdo vej për rrugën, dyre qatë nuk marri shumë. 5 minuta, 4 qatë, 10 minuta, 10 minuta ma janë, kam e qëndru me tyje në varë. Në ditë kë këtë kam më të leqit për teje, kam më largu, vej për a e mirë kam e qëndru me tyje.